Në plazhet publike të Vlorës, thuaj se të gjitha kullat e vrojtimit janë bosh, në to nuk ka roje. Kullat që ende qëndrojnë në këmbë dhe nuk janë dëmtuar, shërbejnë si vend pushimi për turistët, apo për vendosin e sendeve të tyre personale. Pushuesit që këtë verë kanë zgjedhur Vlorën, thonë se ndihen të pasigurt. Tani po presin që në bytet në njeri, që të dali prap me një reakcion o bura që të vendosin. Aty ku nuk ka kulla, institucionet janë kujdesur që qytetarët t'i paralajmërojnë për rezikun për mes tabelave. Këto privatet një 2-3 ka vendosur, dhe publiku s'ka po të pak në ka vendosur një tabelat e që këtu nuk ka roje. Pranin e vrojtuesve në plazhe e cilësojnë domosdoshmëri. Nëse vërtet ata do të bëjnë detyrën e tyre, unë them që është domosdoshmë. E njëjta situatë problematike mbetet edhe në plazhet private, aty ku bizneset e kanë detyrim pranin e rojeve. Mungesa e vrojtuesve, por edhe pakujdesia e turistëve janë bërë shkak për tragjedi. Vetëm përgjatë Korikut në plazhet e vendit kanë humbur jetën të paktën 5 pushues, ndërsa me 10 ra të tjerë kanë rrezikuar të mbyten.